Vdekja është një temë që ka prekur racën njerëzore që nga kohët e lashta. Shkencëtar, filozof të çdo shkole dhe teolog të çdo lloj besimi fetar përpiqen të japin një përgjigje për 10 pyetje që lindin lidhur me vdekjen. Dy nga pyetjet që i bëjmë vetes është nëse ka jetë pas vdekjes dhe nëse ka ndonjë mënyrë për të qenë i përjetshëm. Fatkeqësisht një përgjigje saktë nuk është dhënë deri më sot. Dhe mbase të mos jepet kurrë, sepse sado i fortë jetë besimi në atë që kërkon, pa të dhënat e duhura nuk mund të vërtetosh asgjë. Sot do të shikojmë 10 fakte që do uronin të mos i dinit lidhur me vdekjen. Përgatituni të udhtojmë së bashku drejt panjohurës. Edhe pse është një fakt që të gjithë e di mirë, zgjedhim që ta ignorojmë dhe si përfundim ta harrojmë, të paktën për pak çaste. Ato që ne harrojmë është fakti se çfarëdo që të bëjmë, në fund të fundit të gjithë në një moment do të vdesim. Kalojmë në një fazë të jetës që mendojmë se jemi të pamposhtur, madje edhe të pavdekshëm, duke anashkaluar faktin se vdekja do ndikojë nëse ndodh ose tek ne, ose me humbjen e njerëzve tanë të dashur. Për fat të keq, ky episod nuk do të jetë shumë argëtues. Disa njerëz shndërrohen në sapun pasi vdesin. Në një proces të njohur si sapunifikim, disa trupa njerëzor transformohen pjesërisht ose plotësisht në sapun, ose si shnjihet si adipokere, ose edhe si dylli i varrit. Indi yndyror i trupit, së bashku me lëngjet e tjera nga kalbëzimi, gradualisht formojnë copëza dylli. Sapunifikimi është veçanërisht i zakonshëm tek njerëzit me depozita të mëdha dhjami, që kanë pasur në trupat e tyre para vdekjes. Shoqëria jon përbëhet kryesisht nga njerëz që përdorin më shumë dorën e djathtë në përditshmërinë e tyre, dhe kompanitë më dha e njohin këtë fakt. Kështu pothuajse të gjitha produktet që prodhojnë favorizojnë duardjathët. Por fatkeqësisht disa mëngjarash, të cilët janë pakic, e paguajnë këtë deri me jetën e tyre. Çdo vit, pothuajse 2500 persona mëngjarash humbin jetën sepse përdorin objekte të cilat janë prodhuar për duardjathët. Ndërkohë, përveç kompanive, duket se edhe natyra bën të njëjtën gjë. Një studim i bërë doli në përfundimin se mëngjarashët jetojnë mesatarisht 66 vjet, kushte duardjathët jetojnë 77. Gjeni një recetë mjeku dhe përpiquni ta lexoni. Po presim. A mund të lexoje me saktësi ilaçin e duhur? Me shumë gjasa jo. Më e mundura është të kesh lexuar ilaçin e gabuar. Dhe e dini mjaft mirë arsyen. Gërmat janë të shkruajtura nxitimthi dhe ngjajnë me zgaravina. Imagjinoni se e njëjta gjë i ndodhet edhe farmacistit dhe të jep ilaçin e gabuar. Është një gabim që mund t'i kushtojë jetën. Sipas një studimi, afro 7000 persona vdesin çdo vit, sepse shkrimi i dorës së mjekëve është si sistemi në gjuhën popullore si këmbët e pulës. Iluzioni kotard është një çrregullim i rrallë psikiatrik. Në të cilin një person që e vuan jeton duke menduar se është i vdekur, nuk ekziston, është kalbur ose ka humbur gjakun dhe organet e brendshme. Në raste të rralla, pacienti mund të përfshi iluzionet e pavdekshmërisë. Një studim i bërë tek një pacient treguan këto shenja. Simptomat e pacientit ndodhen në kontekstin e ndjenjave midis jo realitetit dhe të qenit i vdekur. Në janar të vitit 1990, pas daljes nga spitali në Edinburgh, nëna e tij e dërgoi të sëmurin në Afrikën e Jugut. A i ishte i bindur se i kishin çuar në ferë, për arsye të vapës së madhe, dhe se kishte vdekur nga septicemia, e cila kishte qenë një rrezik gjatë shërimit të tij, ose ndoshta sipas tij, edhe nga sida. A i mendoi se kishte uazuar shpirtin e nënës së tij për ta dërguar në ferë, dhe se ishte duke fjetur akoma në Skoci. Kjo sëmundje mori emrin e Jules Cotard, një neurolog francez, i cili e zbuloi për herë të parë në vitin 1810. Cila është vdekja më e keqe që mund të imagjinoni? Cilado që të jetë, me siguri disa prej jush do mendonin se nuk ka vdekje më të tmeshme se sa të varrosin të gjallë. Me sa duket, rastet e këtij gabimi fatal janë më të shumta se sa mund ta mendoni. Para shumë vitesh, kur vërtetimi i vdekjes nuk bëhej me aparatura, për arsye të mungesës së pajisjeve mjekësore, kishte me 10 raste kur persona përjetuan këtë përvojë të frikshme dhe të zgjoheshin brenda arkivoleve të tyre. Edhe pse disa prej tyre u shpëtuan në kohë përpara se të mbaronte oksigjeni, shumë të tjerë fatkeqësisht përjetuan një vdekje makabre. Por le të jemi të sinqertë.
kush do guxon të hapte një varr në të cilën dëgjoheshin ulurima që kërkonin ndihmë. Me shumë gjasa, asnjëri prej nesh. Po thuaj se çdo individ që ka pasur një përvojë afër vdekjes, diskuton ekzistencën e një drite të shëndritshme të bardhë dhe një tuneli që duke se të çon në botën e përtejme. Kjo dritë e bardhë duke se simbolizon botën tjetër dhe shpesh shoqërohet nga një ndjenjë paqes dhe qetësisë. Në një studim të vitit 2010, tek pacientët që patën sulme në zemër, u zbulua se mund të ketë një lidhje ndërmjet këtyre përvojave dhe nivelit të dioksidit të karbonit në gjak. Nga 52 pacientë, 11 raportuan për këtë dritë të bardhë të veçantë. Nivelet e dioksidit të karbonit në gjakun e 11 pacientëve ishin dukshëm më të larta se pacientët që nuk raportuan se kishin parë një dritë të ngjashme. Studuesi dolën në përfundimin se niveli i tepër i dioksidit të karbonit në qarkullimin e gjakut mund të ketë një efekt të rëndësishëm në shqisën e të parit, gjë që bën që pacientët të shohin tunelin dhe dritën e bardhë. Disa besojnë se mund të jetë hapja e një mitre të re që po të rilind, por kjo do ishte një teori e çmendur. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mesatarisht, ndodh më pak se një sulm peshkaqeni çdo 2 vjet. Kjo do të thotë se nga viti 1978 dhe deri në vitin 1995, supozojmë të ndodh një sulm peshkaqeni çdo 2 vjet, dhe gjysmat prej tyre ishin vdekje prurëse. Atëherë dalim në përfundimin se për 17 vjet, vetëm 4 vdekje janë shkaktuar nga peshkaqenët. Brenda këtyre 17 viteve, nga 78-a e deri në 95-ën, 37 persona humbën jetën duke u përpjekur të marrin ushqime në makinetat automatike. Kjo do të thotë mesatarisht 2 humbje jete në vit. Atëherë me shumë gjasa, mund të vdesësh nga makinetat automatike sesa nga sulmet e peshkaqenëve. Duhet të qëndroni larg këtyre makinerive vdekjeprurëse. Në çdo moment që kalon në botë, numri i njerëzve që vdesin është dyfishi atyre që lindin. Edhe pse nuk është vërtetuar shkencërisht, përderisa asnjë nuk mund ta di pa patur të dhëna, e vetmja mënyrë që të mësosh se çfarë ka pas vdekjes, me shumë gjasa është asgjë. Thjesht pushon se ekzistuari. Është disi e frikshme, por ku mendon se njeriu thjesht shuhet, truri i tij ndalon së funksionuari dhe bashkë me të humbin të gjitha kujtimet, domethënë të gjitha ato që krijuan karakterin tënd, janë shumë e logjikshme. Edhe pse disa persona nuk janë dakord me këtë teori, ose për shkak të frikës, ose për arsye të ideologjive fetare dhe besimeve të tjera, mbështetet nga një numër i vogël njerëzish. Por mos u shqetësoni. Nëse doni të keni një jetë të gjatë dhe të lumtur, thjesht qëndroni larg makinetave automatike.